Pejmë në liçenin akoma lutës në Mitrovicë, është një piesë të jetë rrezikshme, ku rrymat e ujit nuk lojnë njërin dalin jashtë ujit e qëkë. Kush bjen këto, 99% nuk mund del. Dhe më thonë, na i nara vitin 2019, 4 pjestarë për neve, ku 90% i nakon pasat dhdekon. Në fakt, rastësisht, apo kanë qenë? Jo, oranit mi pusht, edhe kena tentu tani për me pështu atë min, edhe menzë kena dole edhe vetë. Këtu jena ato e bo pastrimin e liçenit akumulus në Mitrovicë, ku prurjet pe gazivotës nalë që i binë, në lidhën në pjesën e liçenit. E sigurisht, ajo dashuria për natyrën, për ujën e bën atë të vetën që ju ta pastroni. Po kjo fotografi? Kjo fotografi në mëngjes ka ndodhë muajnë të tërë në në tërë Mosgabovsha, një qift ku ka ndollë me jetë, mëngjes. Po? Edhe, kur ka ndosh me jetë shpe, aja fem në abit Mosgabovsha, pas informotave, ka shtiri këfercë edhe oro me gjithë kërë në ujë. Dhimshme kjo, ju keni arritu që ta shpëtoni këtë qift pastaj. Samir, kur është një përfundimi lumë të në fond, një është ishtë lirumë, edhe jo ba dyhava e për ju thojmë heronjë. Vazhdojmë tutje, aha, një foto tjetër. Jem të bo shtrime në okëll, gjatë sezonit dimëror. E, ta shkallëzëm një këtu sfidat e ushtrimeve në okëll. Po thuaj se është që është e njëjtë, po do të sigurosh me kanopë. Është një botë tjetër, adin si me i një koti, edhe mbyllësh, do të me posë shumë kujdes, do të me konë trajnime, unë e trajnime të konë kryu 0% për këtë punë, edhe tash shprecaj që edhe këtyre djeve qëtu një ri që a i di, mja u shpërndo kapak a pak. Më thonë thjesht me i trajnu në një formë që me ditë edhe jo në akullë, sepse është vetëm një vrima, po? Po. Edhe këtej tutje e ke si qenë shpërmi. Kërë dinuëm për mes kanopit. Po. Të erë në lëgjën dy koriko në Mitrovicë, të është një fushënje e posa lindër, ku një familje tërë, më 8-9 antarësh, kemi arritur të atëri e kom për asoj pjese. Sa e bukur kjo? Kjo lagja është e banush me shumica me Ram dhe Ashkali. Po, Ashkali. Kjo familje është e Ramve dhe kemi intervenu. Komplet familjen, ndërso drejtori është me atë fëmijën. Po. Dalë dhe ka bodi kësh një foto rastësisht. Edhe ja ka ndërgu. E kjo është pjesa ma e bukur. Mhm. Kërë him këto, da me thonë nuk bjen me në kërkosh, jeni bot tjetër. Nuk muna më të spjegu pa e progu, në më thonë nuk bjerë men as nona, as baba, as gruja, as kërkush heq. Në më thonë, kalon këtë një botë tjetër,